Hörsrundet hier. Mirmies. Seht ihr am Nissan nur als Jagd? Rogoschine. Er dann getrennt. Aber es ist Polizei, sie tut es erst durch, oder? Jetzt die Pfarrstraße. Ja. Das ist ein Point. Dikon është për me të pak ma largë, ama derin kofi Gresis shkoj nja 5 km afër una, pastaj largohë për me të fir divjak edhe kthehem rapa, kështë që menaj pra datë vëzhti anina pak nga lumi. Ona është lumit vjosa. Kohën ma gjatë jetësi afer lumit vjosa, që që mendoj e komarë dhe shatori me viti për me flejt rrugës e jo hotelëve. Më përja shtim të uhrit të desha me flejt një natë një hotel ose një kësi privat është rezervoj të të një që buki një dhomë për një natë nëse më pëllësien fartë orë i rrijo të rëtynet që që një ditë me pas së bako një ditë me pas në shëtit e këshirë shëtetin nëse hina pak një rrugë lokale në për një vend vogël e të shumë atë rrugën kërësore se ka më pak kire e shajtë pak më mirë. Problemi herën e fundit që kesh më kanë thuj syzë atë bicikletës e shikëm dhe tjera, po nuk janë bashkë për bicikletë që që mundën ato insektet me him pak syzë se nuk janë ashtu, së kur bicikletës ato janë pak ma afer syrë. Përgjësi krejt për këtë javë janë dikon 600 km. A
typ tog plus minus nisse. Det kommer nog på 0 plus navigation av att det är sur. Det kunde jag 5 kilometer ni av det. Ja, chat.
so viel Fuß. Pasionin e kalum. Ta është ndrejti mi brashtes. Kam 10 km. Rruga shumë kaotike, si shpëshiket. Shumë detura, shumë kere. Këtë. Ja. Fish. Rozafa City. Nuk lejohet në biciklet. As me shty jo leje tha këtu, e shko atje. Me tana këtu të mijat, ja, nuk bën hiq. Atër për e bujmë që shdo një sëret që tu, edhe për vazhdojmë. Ne? Dishka fabrik edhe, no ja. Si një farë parku. Nëse nuk bën bicikletën me shty, dhe i atje, me shëtë, atëherë, përshurin pa. Rini vetë, shkoni dhini rini vetë. Që jam në drejtim Librazhdës, do më thonë mes Elbasanit e Librazhdës. Navigacionit që është për biciklet, nuk më lejoj kemi hi këtu, në qitë ke anena. Atje, dikon mas këty në bjeshk dhe më dalë. Më konë pranune. Atëherë po hinë që shtu drejt. Kjo sigurisht ka më konë autostrad kjo rrugë. Njënë po është vetëm një pjesë punume. Aja ona tjetëra halja më të bo. Kështu që e kam rrugën teme këtu bashmirë. Poziti këtu në skejtë. Që e këto komush sajra dhe pak më shumë. Plëtsonta, kë lumi shkumbini, që atje pak ma larë, pak ma pusht, ishte shumë i flesht që këtu saj pastër. Kështu mu isha me gjithë mas librarë dhe kështu një dhe në afer lumit, si kur këtu. E me banonëtën, po halo heret është, halo heret. Një, sa është një? Sa është ora? 1:35. Alo heret, e kaloj një herë Librazhdën, rri pak në Librazhd, atë herë shkojmë. Nese këtu shumë bjeshtë në loja, ja, të qirin pak bjeshtë, shumë mirë, veç shumë të shkon një rrugë, largë kësaj rrugës kryesore, ku nuk njëhen kërët, se zhurëm, po në aprish pak atë qëtësinë. Po, po shë di, ma shta marojnë për s'ka indikur. Ta shkujmë që drejtim. Nuk e di sa largë është, po nësë është në rëndësi. Dhe në Librazhd, vi i kam edhe dikun në 10 km. Atër mas Librazhd e lypi venin për më flenjë dikun. E kanë gëryjë atë shumë sa që ka mërëzhu krejtë këtu
për të bjerë një shi dhe këtu s'nolti e të hecë kënejna e të mërë krejtë rrugën e vjetër. Qëtu këtë gjithë keqë me vëzhi katastrofë. Eq edhe pak e kaloj këtë kaos. Po më dokët ka njëherë sikur ato rrugë malëzi që jam hypë bukur në altë. Ora 14:30. Më përdojtë të më përpje. Këtë qëta janë matë mirë, ne? Si të sfiratin të alivje. Nuk di shka për në mërinë, a matë. Më konë pak mirë o apet. Po jo me krejtë fësinë. Unë s'kam kërë në shkurë në këtë rrugëri, a i sfera sa dush. Nëse damen për shëndet, për pak. Dhe të që janë dorën për t'kallon. E jo, tit. Kilometra i këm kalu dhe i tash. Se dija po dukët, se dita po e reflektron. Kër jem e biciklet, ishe njeri edhe këto, se me kërë nuk ishe, që ujtë stok. Ka ujtë stok nga një herë. Me marë, me gjithë se kam. Qita kamiona, nga pranun krejt. Në gjithë se kam uj, halo, këtu po këta u ma të ftoft që so. Që so këta tjerë. Sa kiri, sa. Këta pilshon semafori që atje ma kush, që shtu tura. Atëherë rruga pjot. Ja, që këtu është ku menoj me flenjë sante, a flenjë zdi. Që tjevish ka njës më të rru krejt, për mërmëron. Nëse bjen shi, ja qita këton kënëra i shivët, nëse jo e heki këton. Edhe vesh këtë pjesën tjetër, se me ta është në zetë, së mund është me flenjë ta shverës. Kjo mrejsh është vetëm. Ja, qëtu malë janë, malë. E pas kanë bo me gjujtë burlogë, po mdo këtë rrugën këtu ekstra. Që ty jo më ardhë, që sa e rrugësh, atër e pashë këtu thësh, hajde, së tija po shihet, po më rrugë. Që ty rruga, këtu është lumi, sa e di une është shkumbimi, a mas se këmë qështë. Ishdesh me kanë hala. Këtu lumi, hina pak u fladita. Ja, ta është tu, du me hangër pak bukë, për më hajnë më shkoja. Du me bënë dhe pak bukë me hangër, rrugës mujta me hangër, po dishka da është takë shtu pak në shatar ka herë, se s'kam hangër ka herë. Ishtë në shatar pak me pa që shështë. Dishka thjeshtë, mërë 5 minuta kryhet. Nesër, pashtojmë, për ohër.